Mirëmbrëma të gjithëve që po na ndiqni. Jemi në këtë transmetim të drejtë për drejtë nga studio televizionit Ryzafa në emisionin Erudita. Ky është emisioni 75 Erudita. Sonte jemi në një emision të fokusuar tek PS-ja e rrethit të Shkodrës. Është forca më madhe opozitare dhe do kemi në studio kryetarin e PS-së së rrethit Shkodrës, zotin Namik Kopliku, për të zhvilluar një bisedë të gjatë me të, se cila është strategjia e tij në fakt për të zhvilluar dhe për të bërë opozitë të mëtejshme në Shkodër, strategjia PS-së së Shkodrës për zgjedhjet e 23 qeshorit, por jo vetëm. Për këtë un kam sonte në studio zotin Namik Kopliku, të cilin un kam kënaqësinë që e kam në studio dhe njëkohësisht të falenderoj që pranuat ftesën dhe je sot këtu me ne dhe me gjithë publikun që po na ndjek. Mirëmbrëma, ju falenderoj juve për ftesën që më keni bërë. Jam shumë i kënaqur që mund të bisedojmë sot së bashku me ju dhe me gjithë teleshikuesit e televizionit Rozafa. Kënaqësia edhe një herë është e imja. Miq të dashur, komunikojmë së bashku që nga tani e deri në fund të emisionit nëpërmjet SMS-ve, pra mesazheve. Dërgoni mesazhe tek numri që është i anoncuar në ekran me pyetjet, komentet dhe gjitha ato gjëra që ju keni për të thënë dhe për të bërë pjesë e rëndësishme e emisionit. Jemi në pritje të gjithë komenteve dhe pyetjeve tuaja. Zoti Kopliku, për gjithë ata që si njohin këtu, në fakt ka pak që si njohin, sepse kandidatura juaj në 2007 për të bërë kryetari i bashkisë, pothuajse të gjithë të njohin në këtë rast, por e kam fjalën për më tepër për audiencën në Tiranë dhe jo vetëm që na ndjek nëpërmjet në TV-s, në live stream, por edhe në Upcom. Unë përbërë një prezantim me dy fjalë për ju. Ju, zoti Kopliku, u lindët me 21 shkurtë 1959-s, në një familje të vjetër shkodrane, thuhet. Shkollën e mesme mbaruat në shkollën e mesme Jordan Misja, më pas mbaroni fakultetin e inxhinierisë së ndërtimit në Tiranë, më pas mbaroni doktoraturën në Paris. Angazhimet tuaja në politikë kanë filluar në vitin 2007, që atëherë ju keni qenë pjesë e politikës së këtij vendi, deri nga 2009 ishit sekretar rajonal i Qarkut të Shkodrës në Partinë Socialiste. Në 2007 kandiduat për kryetar të Bashkisë së Shkodrës, nuk arritët fitonit, por u vlerësuat për performancën dhe qytetarinë që demonstruat gjatë gjithë fushatës dhe periudhës së votimeve. Keni shumë votime e tituj të ndryshëm, keni angazhim privat në studion tuaj private që merret me hartografi digitale, aktualisht jeni pedagog tek Fakulteti Inxhinierisë së Ndërtimit dhe jeni kryetar i PS-së së rrethit Shkodër. Jeni martuar me dy fëmijë, jetoni mes Shkodrës e Tiranës, mes Shkodrës e Tiranës, për cilën un kam përgatitur edhe një pyetësor në fund. Pikërisht me këtë temë. Por t'ja lëm kur t'i virallë në fund. Kam një pyetje të drejtë për drejtë edhe konkrete. Ç'ne ju në krye të PS-së së Shkodrës, që do të thotë ju ishit në Tiranë, punonit atje, kishit angazhim, familjen, jetesën, gjitha, pse erdhët në Shkodrë? Kjo është një pyetje që është bërë dhe vitin 2007, ku erdha të kandidoj. Dhe në atë kohë jam përgjigj mase me gjërë, po elmi ka qenë që nuk i thuhet një shkodrani pse vjen të kontribosh për Shkodrën. Ju e pyesni pse erdhët të kandidoni. Unë mendoj që kushdo që kandidon për të marrë një detyrë, të thotë që pretendon të kontribuoj. Dhe shumë shkurt të përgjigja do ishte në 2007 për kontribut për Shkodrën. Tani, nuk shof as një ndryshim. Në 2012-në, 2013-në, që riangazhohem në kryet Partisë Socialiste të rrethit Shkodrës, as gjatë s'ka ndryshu nga projekti. Unë kisha një projekt personal të jem sa me i dobishëm për qytetin e Shkodrës, e pse jo edhe më gjërë. Në këtë sens, njeri që angazhohet në politikë, e njën vetën në gjithmonë komod dhe njën vetën gjithmonë të obliguar që të kontriboj. Mund të ishte Tirana, ku kam aktivitet gjithë të vite si pedagog. Masa do pësi, më përqenë me shumë Shkodër. A mund të më thoni në një sharim të shkurtur si rodhe në gjarjet, si erdhe oferta të kju për të marrë drejtimin e PS-së së rrethit Shkodër? Po, nuk është në gjarë a që e fështirë për të përceptu. Unë gjithë të periu kam qenë antari asamblesë, le jam antari asamblesë kombëtare të Partisë Socialiste,
në rang kombëtar. Atje detyrat ndahen në komisione të ndryshme. Kam dhënë mendoj kontributin tim në hartimin e projekt programit Partisë Socialiste, kontribuoj dhe tani në fushat të caktuara. Dhe si vërimtari thjesht politike, ka dy vjet që jam i atashuar pranë Partisë Socialiste të rrethit Shkodër si antar i Asamblesë Kombëtare. Në një moment caktuar strukturat e larta të partisë, kryesia e partisë praktikisht, më propozoi që në këtë periudhë të marr drejtimin e Partisë Socialiste të rrethit Shkodër, e cila nuk është se s'ka pas rezultate. Në fakt në zgjedhjet e lokale të vitit 2011 mendoj se rezultati i Partisë Socialiste ka qenë i mirë. Këtu ndoshta jo më mirë se i kohës tuaj kur ishit. Juve masë po bani krahasim për qytetet dhe për kandidimin në qytet dhe nuk është ajo... Nëse matemi me numër votash në këtë kontekst. Po, nuk është ajo, e kisha fjallën si Partisë Socialiste e rrethit Shkodër ka qenë në pozita punë dhe ka pasë suksese. Janë disa komuna që janë fituar të shmërë nga Partia Socialiste, që është merit gjithë antarëve të Partisë Socialiste e kandidatëve, po dhe drituzve të Partisë Socialiste të rrethit Shkodër. Në me caktuar, pra, une personalisht, po dhe strukturët e lartat partisë e vlerësoj punën e Partisë Socialiste të rrethit Shkodër gjerë tani, afro një betejë politike akoma me fuqishme, ekipi duhet plëcu akoma me mirë, nuk është zëvendësim, është plëcim e ekipit, edhe Zoti Rruqi që ishte kryetar dhe në këtë moment është mjaft i angazhuar në strukturët e Partisë Socialiste të Shkodërs. Strukturët e partisë e parë që forcim akoma të ishëm i ekipit mund të ishte dhe personi im, nuk pati nevoj me bane i propozim të gjatë, për që në propozimin e parë, për 30 sekonda, i thashë jam gati ku do, po sidomos në Shkodër shkoj me shumë dëshirë. A ka një arsyet veçantë përse e pranuat? Ku duhet theksuar, sepse gjithë skeptiket mund të mendoj, okej, Zoti Kupliku, shumë mirë që është, shumë mirë që pranoj ftesën dhe është njëri nga ne, po në një farë mënyre ndoshta nuk vjen me flamurin e triumfatorit, kjo krahasuar ose referuar më saktë 2007-s. E kam fjalën në strategjinë dhe atë që ju parashikoni të çoni përpara. Sparit me flamur e triumfatorit të Uzovi kur edhe pas 23 qershorit që do fitoi Partia Socialiste zgjedhjet e përgjithshme politike. Pra aq më pak tani në struktura partijake shpesh ka lëvizje të faktorëve të ndryshëm. Strategjit mund të jenë qoftë të strukturat lartë të partisë, dërsa personali ju thash, nuk ka ndoj strategji, po ka një projekt personal. Unë, si të mos në këtë studin e televizionit tue, Rozafa, kam shprehur disa herë që vi për të kontribu për Shkodrën, modestisht, nuk është se pretendoj si do jemi i Zotit bëj qudira, dhe nuk shoh se ka ndryshuar në gjë. Pra, i njëjti projekti imi, që unë akoma nuk kam pasur mundësi të jem një pozicion ku të shqifet qëfar në Mikopliku afron për Shkodrën, e kam fjallën qëfar angazhimi të afron. Të mos plasim e fjallë të mla. Po angazhimi që unë doja të veja në shërbim të qytetit tim, nuk ka pasur akoma rast. Ky moment është një kontribut të marrë pjesë në jetën politike të rrethit Shkodër. Mendoj që pas 23 qershorit të jap kontributin akoma më tepër për rrethin e Shkodrës, për qytetin tim, po për gjithë rrethin e Shkodrës, në ato ide, në ato frymëzime që kam personalisht. Cili është botëkoptimi juaj për të punuar dhe për të quar me tej e me pas për të përgatitur për zgjedhjet e 23 qershorit të PS-s Shkodrës? Sparit Partia Socialiste e Shqipërisë, Partia Socialiste rrethi Shkodër dhe unë personalisht, pasi nuk janë gjëra që ndahen, e ka fokusuar betejën e saj politike
në një program politik që ka kohë që përpunohet dhe vazhdon të përpunohet, dhe përpunimi nuk bëhet në zyra, bëhet pranë njerëzve. Në çdo lloj kategorie, në çdo lloj profesioni, banor qytetit, banor të shtatit. Pra, Partia Socialiste thelbin e punës së saj e përfshin në bërjen e programit pranë në popullsisë së Shqipërisë. Së dytit, është ana organizative e çdo force politike, edhe Partisë Socialiste, e cila praktikisht është mjaft më dinamike, sidomos kohët e fundit, jo për ardhin time, po mase për afrimin e fushatës elektorale, fazës finale. Dhe së tretit, ajo që është arma e Partisë Socialiste, do jetë dhe puna ime kryesore është kontakti me njerëz. Kontakti me njerëz bëhet çdo ditë, sa në Shkodër, aq në Pushat, aq në Posri, aq në Rrethina, aq në Velipoj, aq në Shllak e kështu me radhë. Pra, puna ime sekretare e Partisë Socialiste të rrethit Shkodër është një pjesë e vogël në zyrën e partisë, për çështje organizative si që ka çdo forcë politike. Pjesa tjetër është kontakt me njerëzit, shpjegimi i programit, sidomos marrje idesh, kritikash, pretendimesh nga vetë ato të cilëve do u kërkojnë votën 23 qershor. Pra, nuk ka një gjë shumë specifike, shumë delikuar, normalisht mendoj çdo forcë politike kur përgatitet për një betejë elektorale, duhet jetë pranë njerëzve, duhet jetë e qartë, duhet jetë e përgatitur. Për sa i përket Partisë Socialiste, unë mendoj që është bërë punë shumë e madhe në hartimin e një programi për të treguar elektoratit konkretisht, fush për fush, kush janë idetë tona. Kontakti njerëzor me çdo banor të rrethit Shkodrës e kuptohet e me gjërë, dhe ca çështje organizative të cilat janë të domosdoshme për çdo organizatë politike, në Shkodër janë akoma më akute, akoma më të domosdoshme. Çfarë problemesh hasni ose parashikoni të hasni në vazhdim në ngritjen e strukturave dhe përfshimin e të gjitha ideve të tuaja, por edhe të partisë të mbetshme? Kam fjalën qoftë në aspektin e brendshëm tek PS-ja, qoftë me të jashtmit. Ja. Probleme nuk po thot që janë, po pengesa ose parasysh që një forcë politike, e sidomos PS-ja që është një parti e madhe, ju thatë partia më e madhe opozitare, praktikisht është partia më e madhe në Shqipëri, ka në gjirin e saj shumë veta, jo vetëm si numër, po si kategori që përfaqësojnë në qytet, fshat, mentalitete, nivel kulturor, nivel traditash, nivel konceptimit të betejës politike. Dhe në këtë sens, nuk është se imagjinoj që ka vështirësi për të komuniku me çdo hallë të strukturave të partisë për të sqaruar që në një vend demokratik ne kemi për detyrë para popullit të dalim të qartë, po të japim shembull dhe një organizimi të mirë. Nuk duhen në strukturat e partisë vetëm militantë të thekur, militantë e ditës së fundit, militantë që janë gati nga njëherë me shprehje bombastike të japin çdo gjë nga vetja për Partinë Socialiste. Unë mendoj në strukturat e partisë na duhen njerëz të pjekur, të vullnetshëm, të dëgjueshëm, punëtor, të thjesht, të komunikueshëm, dhe që në mbrenësinë e tyre qartësisht e dinë pse janë anëtar partie. Janë anëtar partie që si organizatë i dilet përpara popullit. Populli nuk është i gjithë, ose më thënë që shumica nuk është as Partia Demokratike, as Partia Socialiste, as nëpër parti tjera. Populli thot, dikush do drejtoj qeverisjen nga mandati në mandat, atëherë grupimet politike që pretendojnë ma marrin votën, du të jenë të tillë që të më bindin, qoftë me çfarë thonë, qoftë kush janë personalisht,
qoftë mënyrën si komportohen, si sillen, qoftë me njëri tjetrin, qoftë për disiplinën që kanë, mirë kuptim që kanë ndërmjet tyre dhe komunikimin direkt me njerëzit. Në këtë kuptim, puna e kryetarit të partisë së rrethit, unë mendoj edhe puna e kryetarit të partisë së çdo organizate, nganjëherë vështirësohet për të bërë të qarta njerëzve që futja në një organizatë politike, në këtë rast në partinë politike e Partisë Socialiste, kërkon jo vetëm angazhim, po dhe qëndrim korrekt, lehatësi komunikimi dhe ndjej dhe përgatitje për të nesmen që duhet të jemi të aftë t'ja transmetojmë personit se cilit i kërkojmë votën. Unë personalisht, lasë vazhdimisht struktura, mendoj që gjej mirë kuptim, duke shoh popullin një grup njerëzish. Populli është çdo person në vetvete. Çdo njeri i cili me si të qëshor ka para ti zgjedhjen për një forcë apo një tjetër politike. Në këtë sens, respekti është për secilin, por edhe detyrimi që me secilin të komunikojmë dhe të bëjmë qartë çfarë alternative afron Partia Socialiste. Rikthehemi edhe pak sa tek pyetja. Për ta konkretizuar më tepër problemet edhe njëherë që parashikoni? Problemi parashikohet se... Nëse mund t'i ndajmë pika për t'i thjeshtuar. Jo të gjithë e kuptojnë punën e partisë që është një punë e vazhdueshme dhe jo një punë me fushat muajin javën e fundit apo muajin e fundit apo dy muajt e fundit. Pra kjo në nivelin organizativ ka problemet e veta. Së dytit, jo të gjithë e kuptojnë që përballë, pavarësisht se kemi një regjim që po rrëshqet drejt Shqipërinë, drejt një sistemi politik jo demokratik, siç e meriton populli ynë, duhet të kuptojmë që jemi në një betejë politike ndërmjet dy alternativash. Nuk kemi në luftë politike për t'ju kundërvënë me domos kundërshtarit politik. Në politikë kemi duke dashmë respektu çdo qytetar, numër një si detyre jona është të afrojmë alternativën tonë, të afrojmë modelin tonë, qoftë si program, qoftë si përbërje të personave, qoftë si mënyrë komunikimit. Në këtë kuptim, jo të gjithë i kanë këto gjëra të qarta, ka shumë njerëz mbase për shkak të gjendjes ekonomike ku janë, pa aftësisë pa fund, abuzimeve që janë bërë me njërë saktuar personalisht, drejtim të largime nga puna, diskriminimit që i bëhet një pjesë edhe në bizneset dhe njëtën e tyre personale, në kuptimin e aktivitetit që mund të kenë. Ashtu? Vinë pranë PS-s thjesht për të kundërvu një forcë tjetër politike. Dhe janë të mirëpritur, po edhe kjo kategori do të ketë të qartë që duhet së parit jo të jemi kundër alternativës tjetër politike, detyra nr. 1 i subjektit politik është të përgatitet në vetvete si alternativë dhe këtë alternativë ta paraqes para si alternativë pozitive para votuesit, jo si alternativë kundërshtuese të kundërshtarit politik. Jo gjithë e kuptojnë drejt, jo gjithë masë kanë dhe nivelin për ta kuptu. Edhe si në çdo gjë, apo jo, zoti Mirsad, masë mund diskutojmë 3-4 veta për një çështje banale, s'merremi vesh, pa le për gjërat e tjera kaq thelbësore, kush do drejtojë në një mandat tjetër dhe si do jetë betejë politike. Kështu që në këtë sens ka njerëz që s'kanë të njëjtin kuptim, dikush pa vedije, në përgjithësi pa të keq, dhe kjo hin një nga ngarkesat shtesë të struktura drejtuese të partisë, nga cilat jam dhe unë sekretar partije rrethit, për sqaruar njerëzit që organizimi jonë i mirë, përgatitja jonë e mirë, përvetësimi i mirë i programit tonë që duhet t'ja detajojmë çdo personi, jo në media, jo në mitingjet mëdha, por në takimet të ngushta, ajo që themi derm-der ka kuptimin ballë për ballë, është një diçka që
nuk mendoj se është aq evidente. Ballafaçimi ball për ball, ngritja dur e strukturave është pikë fort për ju? Është ndër pikat më të forta tuaja këto dy pika? Do jetë ndër pikat një ndër pikat kryesore ku do un përqendrohem në aktivitetin brenda Partisë Socialiste. Po krahasuar kjo me forcat e tjera politike, rastin konkret PD, LSI, gjithëm, si qëndron? Keni njohuri për këtë? Po ju e keni drejt të pyesni, po nuk a do ju keni drejt njohuri e kam? Jo, ta më kuptoj. Edhe njohuri kam për jetën organizative. Po flasim duket për jetën organizative të forcave politike kryesore në Shkodër. Njëri kam për që probleme kanë, po fund-fundit nuk jam pjesë aty në struktura që ta njohë mirë, kush janë problemet e tyre, çfarë jetët banë, çfarë koncepte shkanë. Fjalë që qarkullojnë, nuk kam dëshirë që ti kaloj dhe në për gojën time. Ato janë në strukturë, se sa janë parti politike, apo parti pushtet, këte mund të bëjë si dalim. E kanë ngatru për fatin e keqë të demokracisë në Shkodër, në Shqipëri. Partin politike që përgatit alternativa për çdo stin politike që janë fushatat elektorale dhe zgjedhjet lokale apo kombëtare, e kanë ngatru me qenin në pushtet, pra është kthyer parti shtet. Kjo, si në nivel kombëtar, ashtu dhe në nivel lokal. Në mënyrën se si strukturat shtetërore shikohen si struktura partijake, në mënyrën si struktura shtetërore u jepen detyra partijake, në mënyrën se si njerëzit, në vitin 2012-2013 që kemi hyrë tashmë, akoma nga një herë dhe më shumë se para viteve 90 kanë frikë të flasin. Akoma kemi njerëz që thonë na mik të lutem shumë të mos pim kafe bashkë në rrugë, po apo vjen shtëpi të pimi gotë raki. Okej, zoti Gopi. Mase kjo është një lloj përgjegjësie të juaja. Por e kisha fjalën që më pyetët për struktura tjera politike, ato e kanë parë jetën politike si pushtet. Unë personalisht, pretendoj dhe Partia Socialiste, e shikon strukturën e saj, këtë organizat, Partia Socialiste Shqipërisë, si një organizat që përgaditet her pas here me dalë në alternativ para popullit shqiptar. Krahu tjetër, më duket si nuk është të pozita të shëndosha përsa i përket demokracisë. Okej, nuk po vjoj me tej, do kemi rast të rikthejmë edhe herë këti konteksti, por po vjoj me disa mesaje, me që kam rritur mesajet e para. Mesajet parë thotë zoti Namik, urime për postin, cila ishte arsyja që e pranuat këtë post pas kandidimit për kryetar bashkije. Ne i dham një loj përgjigjet, po të lutem në pika shkurtër për respekt të mesajet shkruesit. Pa diskutim. Së parit nuk e quaj post, e quaj detyrë. Po mase ai që ka dërgu mesajin e ka shkujt më shkurt. Pra e kam pranu këtë tyrë pasi jam gati të angazhohem jo vetëm në aktivitetet e mija personale, po dhe në jetën shoqore. Së dytit, një njeri që kandidon për një mandat politik, marrë një detyrë, e din që përballë do kandidoj dhe një, dy, tre, disa kandidatë të tjerë. E din fort mirë se jo të gjithë do fitoj njëri, në shumicën e rasteve ai që meriton, ose më mirë themi ai person i cili arriti të marrë më shumë vota nga popullata, dhe këtë e din se cili nga votuesit e Shkodrës të vitit 2017 ku ka hedhë votën, dhe kjo është çështje e brendshme e çdo votuesi qytetit Shkodrës, nuk është më çështje ime. Por, si do që është rezultati i një kandidimi, unë nuk shoh se ka ndonjë problem për vazhdu aktivitetin politik. Jo, nuk shoh asnjë problem, po shoh rrjedh logjike. Nëse do ishte kështu, pasi kandidimit ikin njerëzit nga aktiviteti politik, do vinë tjerë, sikur të shkonin fjalë.
por të mos thënë, edhe eksperienca luan rolin e saj. Kështu që unë e quaj veten akoma më të aftë për të përballuar një detyrë që kam marrë përsipër, po mas edhe më të aftë për të qenë edhe më konkurues në betejat tjera politike. Okej. Okay. Mesazhi radhës thot Zoti Kupliku respekte, çfarë mësimesh keni nxjerr nga betejat juaj për bashkinë e Shkodrës? Nga beteja për në vitin 2007, ku kandidova për kryetar bashkie Shkodrës, personalisht jam i kënaqur. Kam nxjerr ndërkohë edhe mësime në kuptimin që a do qojmë mësime, a do qojmë eksperiencë, është çështje pak më holl dhe na han shumë kohë. Ndër gjërat që kuptoj është akoma shumë kontakt të drejtë për drejtë me njerëzit, akoma më shumë kujdes, shumë më tepër kujdes në procesin final të votimit. Kaç? Jo personal, s'ka rëndësi qenia ime personale, po si strukturë partiake. Po masa kam zjerë me mësin tjetër që se them do. Mirë brema, urime për emisionin, duhet falenderoj Zotin Kupliku, kur do marrë i fund këta enverista që kanë gjytë vendin në këtë gjendit të mjeruar. Urime, Zotin Amik Valbona Shkodër. Ju falimderit e gjithë atyre që me urojnë për detyren që ka marrë. Enveristët që kanë pushtu, besoj e ka fjallin për personat që duken në vende relaksi ashtërala para vite 90 me familjarët e Enver Hoxhës. Këto enverista do largohen nga pushteti, po flas me termin që i përdor të rishkusja ju e ndëruar. Këto do largohen atë dit ku poplë shqiptar, poplë i rrethit Shkodrës, poplë i qytetit Shkodrës, fuqishëm, do di të bëj zjedhjen e duhur. Zjedhja duhur nuk do thot me do mos aja që më përqen mu, pa varsisht e bëj fuqishëm të votojnë për Partinë Socialiste, po s'parit të votojnë për veten e tyre, të qartë, dalin fuqishëm të largojnë ato enveristët nga pushteti, të dalin të shumuar me familjar, me shokë, me miqë, ku se cili në vullnetin e lirë, ashtu si që mendon më të mirën e vetë, të hedhin votën në kutinë e votimit. Nuk ka parti politike që do bëj luftë të tillë për të rrëzuar një parti politike nga pushteti. Një klik, një regjim që po rrëshqet nga binarët e demokracisë. Një grup enveristës si që quen teleshikusja juj, do i largoj popullin me votë. Okay. Këtu nuk është përgjegjës në Amik Kupliku, nuk është përgjegjës vetëm Partia Socialiste, jemi shpresa më e madhe, jemi të organizuar, por rolin kryesor e kanë teleshikuesit tuaj, votuesit e rrethit Shkodrës. Okej. Okay. Ka një mesazh tjetër që kërkoj një koment nga ju. As nuk kanë dhënë atribut, as nuk ka për të marr atribut në qytetin e Shkodrës asnjëherë. Të birtë të tyre jeni fal demokracisë që ju kanë xherr jashtë, ju keni ndruar kostumet dhe ato i keni blerë me korrupsion. Edhe sa për të mangëta që ka Shkodra, të mangëtat nuk mbarojnë. Shkodra është bërë nuse vetëm qovë se vini ju në pushtet të prishni pedonalit. Një numër që vjen nga 67, 37 dhe 78 në fund. Keni një koment për këtë? Parit e numëri mos më të regoni se... Jo, është për korektes. Kure komunikojnë me gjdo teleshikus. Po. Për të mësën që i respektojt të gjithë ato që i marit dhe mundimin të dërgojnë në SMS. 100% se kuptova mesajin, s'ka rëndësi. Mund të alëzoj edhe njëherë në që ose doni. Jo, problemi është këtu nërme tjera është edhe përmendin e fund në pedonalet. Po. Përmendin e pushtetar, duke që thonin që kanë rru kostumet. Jo, nuk e ka me... Nuk e ka me mu personalisht, jo. E ka me... pushtetarët që janë pot njëjtit, vetëm kanë rrugë kostume. Ta lexoj edhe njëherë për korektes, se ishte i gjatë në fakt. Dhe thuhet, asë nuk kanë dhanë atribut, asë nuk ka për të marë atribut në qytetin e Shkodrës asë njëherë. Kush? Të birtë, prit pra, të birtë e atyre jeni falë demokracisë që ju kanë zjerë jashtë, ju keni ndëruar kostumet edhe ato i keni blerë
me korrupsion, edhe sa për të mangëta që ka Shkoda, të mangëtat nuk mbarojnë asnjëherë, por me sa është mundësia Shkoda është bërë nuse vetëm në qovë se vini ju në pushtet të prishni pedonalet. Së pari të kishe qështje personale me mu dhe kush ka qështje personale... Jo, e forca politike. Forca politike. Atëherë, kush ka qështje personale në përgjithësi nuk është korrekte në emision publik. Po, ma do menja dhe më të vërtet që se ka personale e ka. Êshtë për forcen politike. Êshtë një person që shprej konceptin e ti për forcen politike që donë për forcen politike jashtë përballë forcës së ti politike. Dhe këte... Loj personi unë e respektoj në qësa është i bindur dhe ka bindit e ti politike. Se si është bashkë kodra, nuk e amun dhe juve që e themi sot, e thonë gjithë shkodranet që banojnë në shkodrë. Kush njëhet mirë, njëhet mirë. Kush nuk njëhet mirë dhe ka prendimit pla, është drejta apo jo, e gjdo qytetari nuk është kretë vendi për të komentu. Pakten unë nuk marë për sipër të komentoj shijet, pretendimet e qytetarëve Shkodran për situatën në qytetin Shkodrës apo në rrethin e Shkodrës. Përsa i përket pedonaleve? Pedonalet nuk i ka vetëm Shkodra, i kanë dhe qytetet e tjera. Çdo investim është i mirë pritur. Çdo gjë që është jo vetëm investim infrastrukturë, por është edhe diçka artistike, diçka estetike, është i mirë pritur. Dhe kur thejmë mirë pritur, unë personalisht po, shpresoj dhe qytetarët e Shkodrës. Kështu që, nuk di nga i shkon vendi e zotëris, që do vindë në kush me prish pedonalet. Jo gjithë pedonalet janë të njajtin standart, ndërtimi. Kjo mase s'ka të bajë me pushtetin. Politikë, se fundja, unë jam sekretari partijës, unë këni thirë dhe pak si person politika, pa jo. Sigurisht. Si qytetarë. Pra, unë e di që pushetarët nuk kanë marë që kanin për të rëgullu pedonalet. Si të qofë, sytë mund të kishin në vend për të pa cilësin e pedonaleve në gjdo skajt të Shkodrës. Jo një skajt me pedonale shumë të bukur dhe skajt tjera po thëjse kaldërë. Sa që po ju them, ka nga ato pedonale që në qofë se një grua me take, arrin të përshkoj nga fidhimin fund pa rëzu, ose pa thuj taket, nështë është për të futë në librin Guinness. Ka nga cilësi shumë të dobet, ka dhe nga ato pedonale që e ba shumë të mira. Si të qoftë, unë personalisht po të them, me pëlqejnë nga ana estetike, janë shumë të bukra një pjesë, si të mos kërë e largë jo kretë afer. Ana cilësi se punës nuk është veni këtu dhe pësë kujtë janë kosh për cilësin e punës, masë një nga firma që ka zbatu, ndoj vend saktuar, ndoj segment saktuar, nuk e ka zbatu. Në atë kuptim që ka pedonalja nuk do thot nuk është asfalt agure, pedonalja nuk do thot e thjesht që sejtës makina jetës vetëm këmsorja, pedonalja do thot i diçka që ne ishohim në qytetet e vjetra që do rezistoj kohës 500 vjetë, me qenë diçka e tilë, diçka e bukur. Ma se zjatëm shumë me këte, po a izotria dhe të tjerë të jenë të sigurët, dhe që s'mo do mesë dhe varet në herë nga unë, po të varet nga unë ato pedonale kërës do përishësh. Kjo nuk i dje, se nuk dje si do vijë kohën, base një ditë mund tjeni edhe kryetari bashkisë. Apo s'keni plan të rikëthejnë? Sikur të isha një ditë kryetari bashkije, nuk do prisha pedonalet. Dukët se lashëm, kurse qështja e kandidimit për kryetare bashkije, s'ka të bajë... Nuk, cilësine punime, mase dhe vetë strukturat që janë sot, në që se ka diçka që e shojnë që sështë cilësine mirë, mund të rëgullojnë dhe vetë. Dë këshin ba mirë, të rëgullojnë sa gjëra dhe vetë. Sa gjëra mund të jenë mirë, sa gjëra ka nevoj të ri shithën në dërtitim se cilësise punës. Nuk ka shkret politike këtu. Tite nga zotëria tha që krauin politika është thjeshtë me kostumet të ndruara nga korupcioni, një kohë që partia ti i ka hala me kominoshe si duke. Jo, ndoshtë është në hotel, këtë setim. Nga ato të ndjerësës mbalit, me kominoshe. Po, kushdo që të jetë në Shkodër, nga çdo forcë politike, qëfar është bërë, dhe si të mos kërë është ba mirë, si thonë në Shkodër, atë të arrujmë forcës si të mbalit. Nuk ka sens që të diskutohet ma gjëra tila. Okej, kalojmë një hapësirë të shkurtër publicitare, mos e largoni shumë shpejt e rikthehemi edhe njëherë në studio për të vijuar me tej bisedën.
Jemi rikthyer edhe një herë mish në këtë transmetim të drejtë për drejtë këtu në televizionin Ryzafa. Jam në studio së bashku me zotin Amik Kopliku, kryetar i PS-s së rrethit të Shkodrës. Zoti Kopliku, dëshiroj t'ju pyes për sa i përket diferencës së fshatit me atë të qytetit, shikuar kjo në këndvështrimin elektoral. Realisht a ka një diferencë dhe nëse po, në çfarë pikash shndron kjo diferencë? Në fakt, diferenca është e konsiderueshme, së pari nga pikpamja sezore. Në qytetin e Shkodrës, popullsia kryesore e rrethit. Diferenca për sa i përket jetës spartiake, thoshte drejtë në fshatra, nëpër komuna, në fakt kemi struktura të mira. Në shumicën ndërmuese të komunave kemi struktura të mira partiake. Në bile javën e kaluar kam qenë në dy komuna Posrip edhe në Bushat. Sinqerisht, mjaft me ndrysh nga 2007-2009 që dilja vazhdimisht në çdo komun. Por, si të qoftë, jeta politike, qoftë në aspektin organizativ, nuk është e njajtë si në qytet, si në fshat. Përsa i përket aktivitetit të Partisë Socialiste, neve e konsiderojmë veten që po thuse ka ardhë faza finale e fushatës elektorale, kështu që ne jemi shumë të angazhuar si në qytet, si në fshat. Më shumë në aspektin organizativ për momentin, por edhe takime me ambientet të ndryshme, me kolektive, punë në përgjithësi udhëzime të japë me grupet të vogla, jo takime shumë masive. Kemi pas edhe takime pak më masive, ku janë shpalos nga komisionet të asamblesë kombëtare pjesë të programit për specifika të ndryshme. Fshati, një pjesë në rrethin e Shkodrës është në zona shumë malore, ku vështirësit herë të transportit, herë të motit, është problem në vetë vete. Së dytit, një pjesë e mirë e popullatës, themi që janë, sidomos ato të komunat malore, po një pjesë e tyre janë që përgjithësi jetojnë në Shkodër, po në rrethinat të Shkodrës. Votues janë të gjithë një lloj, punën kërkojnë të gjithë një lloj, njëkohë që specifika e punës partiake në fshat është pak më ndrysh se në qytet, në kuptimin që fshati ka problemet e tij, sidomos të bujqësisë, qyteti ka problemet që ka çdo qytet, sidomos një qytet i madh si Shkodra. Unë personalisht, Partia Socialiste e ka të shprehur edhe në programin e saj, fshatin nuk e shohim thjesht një vend ku njerëzit merren me bujqësi, fshatin e shohim një vend ku njerëzit, përveç se merren me bujqësi, duhet të bëjnë dhe jetën sociale një lloj, si çdo ambient tjetër ku jetojnë njerëz. Por të mos thënë që në rrethin e Shkodrës ne kemi fshatra që janë sa një qerek qyteti. Bushati në rrethina, kështu që në këtë sens ne veshojmë fshatin jo si një vend që ka ca bujq, edhe shkojmë të flasim çfarë do bëjmë për bujqësin në programin tonë, në alternativën tonë, por shohim si një ambient ku jetojnë njerëz dhe neve pretendojmë që politika jonë të mos jetë politikë bujqësore, por politik e jetesës në fshat. Okej. Pare se kjo pyetje është në distancë kohore nga momenti që ju morët detyren. Pare se ju të merë një detyren, si e gjikoni performancën e PS-s Shkodrës në kohë të qytetit dhe të rrethit të mëtejshme? Pra, i bje që kryetari ishte tjetër kusht në vendit tuaj, dhe po ashtu dhe qytetit ishte dikusht tjetër. Dikusht tjetër. Nuk e kam me rastet konkrete sa kam në parim, dhe nga në tjetër, a mund të bënte më shumë se që ka bërë? Se parit, të gjithë që ka qenë mund të bëni më shumë, dhe unë që jam në këtë pozicion mund të bëj akon më shumë se që po bëj. Jo si nuk jam me angazhuar, disa ditë të javës, një ko që edhe pjesin tjetër, komunikojmë, të që kanë dalëmi të komunikimit mjaftë me të mira. Dakor, kjo i kanë parim për të ardhmen, po për të kaluren që është bërë? Përsa i përket rezultateve në të kaluren, në qytet
nuk kemi pas rezultat të mirë, ka një sër faktore që mendoj që është mirë t'i spjegojnë aktorët vetë, nësa në fshatë ne kemi pas rezultatet të mira si jetë partijake. Janë disa komuna që janë fituar nga përfaqësuesit e Partisë Socialiste apo të koalicionit tonë. Kjo të regon, ju thashë edhe që në fillim të emisionit, edhe punën struktura të partisë në përgjithësi, po edhe struktura drejtuese të partisë në rang nga rrethi. Në disa nga komunat, jo të gjitha do fitoshin, jo të gjitha mund të ishë rezultati më i mirë i mundshëm, ka vende që është që janë rezultat më i dobë se duhet të ishte, ose çfarë mendojmë neve se mendon popullata një zone të caktuar, një komunë të caktuar. Po. Unë do përmbidhja kështu këtë pyetje që më thoni juve, pasi së pari ka të bëjë me kolegë, të cilët i vlerësoj. Së dytit, ato që nuk kanë struktura partijake, nganjëherë edhe mendojnë se është punë e lehtë, është një angazhim i jashtëzakonshëm në kohë, në energji, në nerva. Është gjithkohë energji që ikin qoftë jetës së çdo individi në vetvete, qoftë aktivitetit të ti profesional apo biznes. Në këtë sens, kushdo që merret me aktivitet politik është sparit të përgëzohet për punën që bën, për iniciativen dhe për punën që bën. Rezultatet jo gjithmonë varen nga drejtuesit, ka rolin dhe drejtuesit në organizimin e punës, por unë mendoj që ripërtritja, ndrimi i njerëzve në struktura nga kryetari organizatash deri në kryetar partie, qytete, politike, them vetëm e gjallorin jetën politike brenda një organizmi siç është një organizatë, siç është një parti politike. Nëse në rastin konkret do ishit ju në krye të PS-së rrethit Shkodra, do bëni diçka ndryshe në ndonjë rast konkret nga ato që bën ashtu siç u bë? Part ju e dini që e kam shokë koleg i shkrytaj në Partisë Socialiste të rrethit. Jo, nuk e di. S'ka në rëndësit malet, po s'parit e kam pas, e kam e do t'a kem, shokë koleg. Dhe shokë personal. Së dytit, ju a thash disa herë që e vlerësoj shumë punën e ti. Se qëfar mund bëhet ndryshe, në qëse ka gja që do bëhet ndryshe, do t'a bëj unë. Në këtë vërimtari që jam tani, kra për kra, me kë ka qenë kryetar partije qytetit Shkodër, me kë ka qenë kryetar partije të rrethit Shkodër. Okej, keni drejtë, edhe unë që merrem me të kaluar, duhet merremi me të ardhmen. Pikërisht. Jo vetëm me të ardhmen dhe brenda Partisë Socialiste, unë mendoj që duhet të merremi me ato që ma do mendja janë shumë të interesuar televizionistët tuaj, që janë të shumë, edhe unë ju shoh në Tiranë, jo gjithkohën, po valet e televizionit të gjithë. Pra, televizionistët juaj ka përshtypjen, jo të gjithë janë, mos me thanë shumë pak, për çështjet mbrëmshme organizative të Partisë Socialiste, masë dojnë të dinë alternativen dhe kush është shpresa e kësaj popullate me se të gjithëshorë. Zotë Kopliku, pse ka shpak mandate në këshillin bashkiak të Shkodrës, ka PS-ja? Unë theme, e shumë interesante. Jo numri i mandateve, po komportimi i elektoratit të Shkodran në rastin e zgjedhjeve vendore. Të cila, si do qoftë, askund nuk janë paralel me zgjedhjet e politike të përgjithshme. Por, ka shumë pak për faktor të procesit zgjedhor, ka shumë pak procesi zgjedhor në vetvete, proces teknik, duhet të ishte teknik. Dhe për faktin që ka shumë të fuqishëm që s'përfaqësojnë asgjë si parti në vetvete, po si individ përfaqësojnë, arrin gjithmonë me bajë numër caktuar votash që më fut në Këshill Bashkiak. Se mund të ketë shumë pak Partia Socialiste Këshilltar në Këshilli Bashkiak, po por me sa duket, përfaqëson Partia Demokratike në qytetin e Shkodrës, alla ju s'përfaqësohet me një numër që është proporcion, me atë që mendohet si elektorat i Partisë Demokratike në Shkodrë. Pra, janë pak këto veçori. Ajo që më bën përshtypje, me gjithë se populli i Shkodrës, në këte momentin e votimit për
Këshillin Bashkiak jep shumë më pak siç mendojmë neve që është e majta ose Partia Socialiste Shkollore, jep shumë më pak mandate, gjithmonë si opozitë shikon Partinë Socialiste në Këshillin Bashkiak. Them që populli Shkodër, si do qoftë, duhet të jetë pak më kujdesshëm. Sparit, kujdo që i ka dhënë votën, se ka dhënë vetëm PS-s, nuk e ka dhënë vetëm PD-s, se ka dhënë edhe forcat e tjera, prandaj janë 45 vetë ku pak një numër relativisht i vogël ka Partia Socialiste. Që do të thotë, si populli Shkodrës, opozitë mos kërkoj vetëm nga Partia Socialiste, të kërkoj nga gjithë ato që i ka dhënë votën, që i ka anëtarë të Këshillit Bashkiak. Pra nëse në pushtet që ka PD-ja në Shkodër, sekretar bashkie dhe si shumicë në Këshillin Bashkiak, atëherë opozita nuk pritet vetëm nga Partia Socialiste, por pritet nga të gjithë bashkë. Okej, zoti Kuplin, kjo nuk mund të shikohet vetëm në këtë këndvështrim, sepse mosdhënia votës së tyre për Partinë Socialiste mund të bije rasti që nuk kanë bindur kandidaturat për të Këshillin Bashkiak. Mund të jetë një nga arsyet. Proporcion është edhe e fuqishme, por kandidaturat kanë një proces të veti në përzgjedhje. Është thjesht të thuash pas procesit votimit që mund të ishte një ekip akoma më i mirë. Herëherë ka subjektivizëm. Herëherë ka përzgjedhje taktike në kuptimin që mund të kesh më besim të një nga këshilltarët që ka më aftësi me marr vota, më njohje, më fismë, më bën lobing më të mirë. Rezultati ka qenë i tillë saqë tani është pak vonë që diskutojmë. Si mendoni të arrisni punësimin në rrethin e Shkodrës? Po, kjo është pyetje më e zgjeruar se sa lokale. Po, sparit besoj që bijem dakord që punësimi është në gjërat kryesore problematike për popullatën e Shkodrës dhe në rang të vendit. Në këtë kuptim, nuk është se të ketë një politikë veçantë për rritjen e punësimit të banorëve, të papunëve të qytetit apo të rrethit Shkodrës dhe të ndryshën në rang kombëtar. Partia Socialiste në programin e saj parashikon, duke u nisur nga analizat që bën, që do jenë 300, brenda mandatit të parë, 300.000 vendet të reja pune, që do thotë do krijohen kushte për 300.000 vendet të reja pune. Një nga pikat thelbësore më të fuqishme, që nga një herë nënkuptohet në mënyrën se si bëhet interpretimi në media i mesazheve politike, ajo që thuhet që do heqim taksën e biznesit të vogël, mendon si çështje fiskale. Praktikisht për Partinë Socialiste është në çështjet thelpsore të punësimit të njerëzve. Pra, falim. Pra, një nga mënyrat, duke heqë taksën e biznesit të vogël, neve pretendojmë që krijojmë akoma më shumë mundësi që njerëzit të vetë punësohen. Duke patur lehtësi të mëdha fiskale në fazën e parë. Së dytit, duke pasur të fiksuar me bindje në programin ton rritja me 5 herë e buxhetit që jepet sot për sot për fshatin, nuk po them për bujqësinë, për fshatin, do thotë që jemi të fokusuar edhe në fshat për të krijuar kushte pune që shumë njerëz të punësohen në fshat. Bëhet fjalë ato që janë banorë të fshatit. Dhe jo të gjithë, duke mos pas punë në fshat, sulen në qytet dhe kërkojnë punë, çfarë do që të ketë. Punësimi, si shtysë punësimit, normalisht do jetë një politikë më drejtë në kuptimin e rajonizimit, në rangë vëndi, qoftë bujqësisë, qoftë industrisë, qoftë të zhvillimit të turizmit, ku pretendojmë një politikë jo klienteliste, një politikë e drejtë mbështese për biznesin, do jenë kushtet thelbësore për të mbështetur punësimin në rang kombëtar edhe në Shkodër. Cili është favori i heqjes së taksës për biznesin e vogël? Sepse në këtë kontekst ju jeni kundërshtuar shumë nga forca e djathtë. A mund të shërojmë për gjithë ato që se dinë favorin
Po një favore po ju them unë tani. Sepse një farë mënyrë gjithë besojnë që nuk ka biznes pa taksa, si do hiqen. Po unë nuk thash që ka biznes pa taksa. Jo, nuk e thatë ju, po them e është pretendimi i popullatës. Biznesi vogël pagun dy herë taksa. Pagun taksa në produktet me cilët punon, që kanë gjithë taksa që vinë indirekt, pagun dhe i taksë të madhe që nga momenti hapjes biznesit dhe gjatë gjithë aktivitetit të tij. Po nuk është nim kjo kur ti hiqet kjo shumë që do paguj? Pra, ka njerëz që kanë bizneset e vogla, të vetë punësuarit, dyqani i vogël, një punishtë e vogël, ku i pjesë e madhe e gjithë xhiros e tyre vjetore shkon për taksat. Pra, kjo është një sakrificë që bën qeveria socialiste nesër, me këto të ardhra më të vogla në buxhet, por që indirekt i marrin njerëzit që kanë akoma me mundësi të vazhdojnë të rrinë të vetëpunësuar, ose shumë shpejt të bëjnë bizneset e tyre familjare të vogla, ku janë punësu vetë një apo dy nga familja tyre. Pra, unë nuk e shoh pse që nga ka që vështirë që të kuptohet, heqja e taksës e bizneset e vogël është ndim direkte për punësimin e njerëzve. Po sigurisht që njerëzit këtë e kuptojnë, por nga ana tjetër, çështja është tek besimi që kanë. Pra, a do realizohet apo s'do realizohet, se një farë mënyrë buxheti i shtetit me taksa mbahet. Pas parit do realizohet ose s'do realizohet, atë do shohin mbasi së tre qershorit. Se një parti politike kryesore në Shqipëri, e para e dyta në çdo votim tregon që është e para në Shqipëri. Por parti kryesore, Partia Socialiste është edhe Partia Demokratike në shtetë. Mendon se mund të dalin me një program të tillë, me një shprehje të tillë të qartë, do ta heqim brenda 100 ditëve taksën e vogël, taksën e biznesit të vogël, me nëse do realizojmë brenda 300 ditëve, po çfarë parti jemi? Ne pretendojmë të jemi serioz, drejtojmë këtë vend drejt rilindjes, të bëjmë ndryshimin e madh në Shqipëri, ti me nëse brenda 100 ditëve do themi e kemi harruar që kemi thënë dikur do heqim taksën për biznesin e vogël? Nuk ndodh kjo punë me njerëz serioz, pa lemi i parti të madhe dhe një vend. Po në qose nuk fitoni dhe këtë radhë, zotë Kupliko? Në që sen, si Parti Socialiste? Si koalicioni majtë, për të marrë qeverisë në vendit në 23 qëshorë. E ke teorika praktikë, këpytin. Pasi teorik ishte lufta politike kjo, është apo jo? Konkurrenit sa forca politike, popli sovran, i bindur, i lirë në zgjedhjen e tij, voton dhe i shtrëngohet dora. Kjo është po të jetë kjo teorike. Kjo në Shqipëri, pa teorike që s'fitojmë këtu. Kurse praktikisht mos ju vënë siklet juve se ju jeni gazetar, si jeni në pozicionin qytetari këtu. Mase? Po si ju duket ju? Po lulzon ky vend? Që ky vend akoma të votoj për Salim Berishën që do të bëhet mbret i Shqipërisë? Të votoj për këtë qeveri dhe për këtë kryeministër që ka përfitin demokracinë shqiptare? Unë këtë nuk e di, zotë Kuplin, nuk kam e talon matë për këtë, janë zhretjet. Se dini juve, bërë një sondazh personal, brenda dy javësh, me gjithë njerëz që takoni, indirekt pyesni si ju duket situata në Shqipëri, kush do vinë në pushtet, po si ju doli 65% që ndrohet. Gjithsesi sondazhet kanë treguar që janë shumë suksesshme në këtë mes. Jo, sondazhet në media janë të suksesshme. Sondazhet që do bëni ju me rrethin tuaj shoqëror familjar. Ideja është nëse do humbasin edhe një herë zgjedhjet Partia Socialiste koalicionin majt. Praktikisht do ketë ndryshime në strukturat ose në kreun e Partisë Socialiste. Se i bie që e djathta të mbesi 12 vite në pushtet. Ndoshta është një pyetje e vështirë sepse jemi shumë herë të koalicioneve edhe zgjedhjeve, por nëse ka përgjigje, nuk është shuar kur është gjithë aty që e kanë. Nuk ka pyetje e vështirë, por nuk është koha për pyetje të tilla një kohë që jemi të vetëdijshëm, të informuar, të njohur me situatën në këtë vend, në kontakte me njerëz që fitoria është e padiskutueshme me gjithë makinacionet që përgatitet të bëjë regjimi Sali Berishës. 5 muaj përpara, në zgjedhjen e parë që pati, përndarjen e mandateve, në mënyrë antikushtetuese, e menjanoi KQZ-n e çoi në kolegj zgjedhor.
një kohë që e shkrujtur e zezami të bardhë procedurës se si dahen mandatet. Që do të thotë për pjeket e Sali Berishës për të bërë akoma më shumë diktatorë në këtë vend, janë pa diskutushme. Një kohë që jo thjesht Partia Socialiste Koalicioni i gjërë i majtë, po gjithë strukturët e populatës janë mëse të bindur që ka momenti që me votën e tyre ta largojnë nga pushteti. Si ndiheni ju personalisht ose forca politike kur dëgjon disa njerëz që bëjnë thirrje ose nga ana tjetër disa njerëz të cilët thonë me rrethe të ngushta që okay, voto Majtas ose Djathos, por në rastin konkret Majtas si e keqja më e vogël. Kjo pjesa e keqja më e vogël, ç'ndjesi ngjall të kjo? Unë këtyre njerëzve do i thoja, mos votoni Majtas si e keqja më e vogël. Ju lutem shumë, përqëndroni dhe pak, mendoni, reflektoni, konsultoni me programet, me ekipet, çfarë afron njëri, çfarë afron tjetri. Ju lutem shumë, nuk më takon mua me thanë që si jemi një keqje e vogël më e vogël se Partia Zotëria. Personalisht dhe që përfaqësoj, nuk janë me keqje më e vogël se Partia Demokratike. Kam ardhur për çën një e mirë. Partia Socialiste përgatitet me program dhe mënyrë organizative për çën një e mirë për këtë vend. Dërsa teleshikuesi juaj, se këtë fjalë që më thatë ju kuptohet, e dëgjojmë edhe në vende të tjera, në ambiente të tjera, ju them, mos hajdini me votu si e keqe me vogël. Hajdini me votu si forca dyshimit, forca rilindjes, si forca e shpresës për këtë vend. Okej, okay. Vijmë me një numër tjetër mesazhesh, ku thuhet, Zoti Kupliku, në qovë se ju fitoni, a paguani dëm shpërblimin e përmbytjeve të 2010-ës, me respekt Sokol Zadrima Dajç Bregubunës? Ka plotësisht të drejtë. Zoti Sokol dhe të gjithë banorët e përmytur pa fund në pellgun e Shkodrës, që dikush e dëshon si Venecia, i duket i bukur kur është i përmytur, dhe Partia Socialiste është angazhuar shprehimisht haptas që do kompensohen dhe do dashpërblehen një të gjithë të përmyturit nga murtaja tashma e ujit tjera disa herë në Kuris. Dhe juve thatë, po të humni, po si mund të humnim, kjo popullat do votoj akoma për këto që i përmysin vit pas viti? Një mesaj tjetër thotë mirëmbrëma të vërëzafa urime për emisionin. Pyet e Zotin Namik kur do shkëputet PS-n nga shkura komuniste pasi sot, pas 21 vite, e 7 muaj, e 12 dit, ka shumë i sakt me kohen, nga ndrimi e emrit të partisë nuk ka ndruar emrin e gazetës. Mos kujtojnë se e kanë gjithë popullin me vete, sepse nëse po t'i vendosin dhe draperin e që kishin. Pa kërëndësi ka kjo fundit, po kjo pjesë atë. Ja, mirë, frenë në figurative. Po, mund të fikët e kufja në ndërkos. Sparit kushë e shef me syzet erta Partinë Socialiste, unë s'kam që i bëj. Në që se ka njëri që thotë, Partia Socialiste në vitin 2013, është partia punës, për nërë nuk kam argumentat i thejë, jemi apo s'jemi. Personalisht, s'kam asi lidhje. Me komunizmin, me atë ideologji, ma diktatur, se po t'ishtë për atër nuk vija sot, me marë përsi për dëtyra partijake, po nesër dëtyra shtetërore. Përsa i për këtë zërit e poplit, nuk është që qalon këtu problemi. Ajo është një gazet me tradit, ku, si çdo parti politike ka gazetën e vetë, nuk ka kuptim të ndrohet, kur dikush mund të mesin i veksuar, i shqetsuar, dikush është mësu ma atë gazet. Në i ko që, i theme zotëris, që jam i sigurt, para vitit 90 e ka lexuar vazhdimisht Zërin e Popullit dhe që pas vitit 90 se ka lexuar si herë, ju lutem shumë merre atë gazetë në dorë, bëj sforco, lexoj një javë, shko në bibliotekë, merr çfarë do lloj gazete të atyre viteve Zëri i Popullit, ju lutem shumë ma bëni krahasimin. A ka met Partia Socialiste ajo atëhershme? A ka met Zëri i Popullit ajo gazetë që ka qenë? Po,
Zëri i popit është emri i bukur. Ai tha, a kujtoni se keni gjithë popullin me vete? Jo. Okej. Okay. Jo, vijojmë me mesazhe të tjera zoti Kupliku, po të lutem përgjigje më të shkurtë sepse ka shumë mesazhe dhe jemi pak savon me kohën. Në mesazh thuhet, pse PS nuk demaskon Sali Berishën me ngjarjet e 1997-s me firmat piramidale. Ngjarjet e 14 shtatorit 98 që Doxhi kryeministrin postoi televizorin shqiptar, ngjarjet e Kërdecit për mbytje dyert Shkodrës, ngjarjet e 21 janarit e Merradh, korrupsion në rrugën e Kombit që ka filluar të prishet ndërprerjen e punës mbaj pasin e Shkodrës e tjerë. Pra pse nuk demaskohet thot figura e zotit kryeministrit? Që duhet demaskuar figura e kryeministrit aktual, por gjithfarë rreshton personin që ka dërguar SMS-n. Është më se e drejtë. Këtë punë mund duket se nuk e ka bërë Partia Socialiste, nuk është se e ka lënë pa bërë Partia Socialiste, njëkohë që siç e bën Partia Socialiste, bravo i qoftë atij që e shkruan, po e bën dhe vetë ky teleshikuesi i ujë. Partia Socialiste nuk është se s'ka bërë betejë, ku është rreshtuar pa fund, nuk janë vetëm këto. Gjithë ato që meritojnë demaskim në qeverisjen e Sali Berishës. Nuk dija ishte përmend aty Gërdeci. Nuk dija ishte përmend. Po, ishin në janari. Po. Që është gjitha me cilët e tetëtohet për që janë vërtetuar një demokracie, ku në demokraci se ka dhe breza që kanë lindë demokracie, kujtojnë se kështu është kjo punë, por nuk kanë jetuar në diktaturë. Demokraci fitoria më e madhe do i vi shumë shkurt, është e drejta nën me tjesh për të protestuar. Dhe në vend demokratik të dalin njerëzit me protestu për hallet e tyre dhe të vriten nga shteti, me në krysa liberishën, nuk ka gjë më të rëndë. Dhe këte, Partia Socialiste dhe gjithë ato që përmen personi aty, Partia Socialiste... Më mbrëma doja të bëja një pyetje që ja kam drejtuar edhe Zotit Rama, pa nuk kam marrë përgjigje. Unë jam mësues dhe pyetja ime është, a do të hiqet taksa a shesht dhe të vendosin pagën e 13. Për ne, ku unë si mësues paguaj taksen e shesht dy fishin e taksës që paguaj një biznes i vogël. I dham pak sa një koment më parë, është e pa diskutueshme. Është në reformat kryesore në sistemin fiskal, heqja taksës së shesë, pasi për ne nuk ka rëndësi emërtimi, se sa ka rëndësi që taksimi të jetë i drejtë. Dhe nuk ka taksim më të padrejtë se sa një mësues të paguajë më shumë se një nëpunës i lartë i shtetit. A ka ndonjë strategji PS për të luftuar krimin në Shkodër, thotë një mesazh tjetër? Nuk ka strategji për luftuar krimin në Shkodër, ka strategji për luftuar krimin në të gjithë Shqipërinë. Që do thotë në Shkodër. Në kjo strategji që do thotë në Shkodër. Dhe kjo do thotë që organet e drejtësisë në gjitha hallkat e tyre do jenë të pandikura nga politika. Pra, e vetmja gjë që do ishte thelbi i suksesit është politika të mos të hynë në drejtësi siç ndryhin aktualisht. Ndryhin aktualisht si në gjykata, si në strukturat policore, ku duket ajo që ju thash që parë, partia do të rrinë në shtet. Partia nuk është për të ndajë në shtet. Struktura shtetërore, struktura shtetërore dhe struktura që luftojnë në krimin. Në një kohë që... Një mesazh tjetër të radhës thua çfarë do jetë ndryshe kur të vi PS në pushtet, në kuptimin e ndërtimit të administratës militante që është sot. Do jetë merita. Është një ndër problemet e mëdha që kemi në bisedë në ambientet partiake, pa diskutueshme. Nuk luftojmë për të ardhur në pushtet si Parti Socialiste për të zëvendësuar parti tjetër, luftojmë për të bërë shtet. Shteti bëhet me njerëz që meritojnë pozicionin e caktuar mbase kualifikimit të tyre, aftësive të tyre, përshkëtimit të tyre dhe rezultatet që do japin në vendin e punës. Okej, le të shpresojmë që kështu të jetë në ardhmen, se në fakt në të kaluarën nuk është se ka qenë pa militante, ndoshta më pak se forcat e tjera, por për këtë pjesë jeni akuzuar paksa si forcë politike. Pa diskutim, dhe kjo që ju thash unë, nuk më do mendi se do jemi gjeni 100% që të largojmë subjektivizmin dhe ndoj militant në struktura. Për nëse do ishe hipokrit. Rëndësi ka koncepti dhe dëshira dhe shemu që ka lanë Edi Rama në drejtimin e bashkisë e Tiranës, që vendin e punës do të ketë aji që është më përgatituri dhe aji që ka rezultat në punë. Se dumë të bëjmë shtet, nuk dumë që të largojmë partit e vijë partit tjetër. Thuhet një mesazh tjetër, pse përgjithësia humbjes ka rë vetëm mbi kryetarin e PS-s dhe jo mbi deputetin e qytetit.
Zotin Beci të pakten moralisht. Unë nuk... Në fakt nuk është kjo ishte gabimisht e lexuar, personi... sepse nuk është çështje konkrete, këtu ka një grup deputetësh që përgjithësia mund bimbi ta jo në një rast konkret. Gjithsesi komenti po nuk ka rënë ajo përgjithësi me për zotin Rruçi që kanë fjalën ato dhe lidhen me deputetin e qytetit, çfarë deputetët janë në gjithë qarkun. Po nuk ka rënë ajo përgjithësi, po një diçka që është marrë në rang vendi si vendimi strukturës partisë që në funksion të rezultateve përgjithësi ka ndodh largimi njerëzve që drejtonin një strukturë për të sjellë të ri që normalisht mendohet se mund sjellin rezultat më të mirë. Në rastin e zotit Rruçi ka një problem të vogël se ai ishte kryetar i PS-së së rrethit ku rezultati ka qenë më i mirë se në zgjedhjet e tjera. Dikush nga teleshikuesit tuaj e lidh rezultatin si kandidim në qytet. Unë mendoj që nuk është se ka pas ndonjë shpallje pse u largu nga i detyrë zoti Rruçi vjen person tjetër në detyrën e tij. Thjesht është një përforcim i ekipit të Partisë Socialiste i përbërë nërë me tjerësh edhe nga zoti Rruçi edhe nga zoti Kupliku edhe nga shokët e tjerë në drejtimin e punëve të partisë së rrethit. Kam një mesazh shumë interesant që thotë: "Mirëmbrëma, jam një banor i fshatit Barbullush, sa për temën, Shqipëria s'ka pas kur parti as lidera përveç Gjergj Kastriotit. E populli nuk beson më natën." Zotëria, varet si e kapi me pytin e ti, ka të drejtën e male, lider si Gjergj Kastrioti nuk do kemi, ma, por demokracia, i them zotëris nga Barbullushi, kjo është alternativa politike që shpalosen për zotëris, dhe ai, rrethit i familjar, rrethit i shoqëror, bëjnë mirë, të shojnë nga këto alternativa politike, kush i jep shpresë, kush i jep besim, dhe nuk do gjej gjithë Kastriotin, po do gjej në pushtet një dosjet në pushtet një parti politike që do drejtoj si pas shijeve të zotëris. Okej, okay, vazhdojni të dërgoni mesaje për një blok të fundit të mesajeve pas pyetësorit Eurodita. Tani, zotë Kupliku, do vijojmë së bashku diskutimin me pyetjet për pyetësorin Eurodita të cilin unë e kam tituluar kur ktheheni në Shkodër dhe kur jeni larg Shkodrës, duke patur parasysh jetesën tuaj me Shkodës dhe Tiranës. Pyetja e parë, kur ktheheni në Shkodër, çfarë ju shkon në mend, cili është mendimi i parë që përshkon trurin tuaj? Të lutem përgjigje sa më të shkurtë me po jo ose diçka. Mendimi i parë, sa punë presin e parti, sa qef kam që të takoj sa më shpejt edhe shokët e mi të kaloj jetën time private. Kur ktheheni në Shkodër, kë doni të takoni? Familjen time, ku familja ime nuk është vetëm gruaja, fëmijët e mi, janë edhe familjarët e mi. Kur ktheheni në Shkodër, çfarë ju mërzit? Më mërzit e parë në Shkodër që gjitha fushat plot me ujë, me 2 pika shi që binë. Jo se s'ka shumë shi këtë periull, po edhe kur bjen pak, çdo gjë e shkaju. Kur ktheni, dhe po. Njerëzit që në çdo kontakt me vërtet tik në politike, po siç nuk shoh fort njerëz të lumtur. Kur ktheni në Shkodër, çfarë ju trishton? Jo, s'më trishton asnjë gjë. Kur ktheni në Shkodër, nga çfarë bëheni nervoz? Bëhem nervoz se qoft në... A sa bëhem nervoz, se nuk jam tip që nervozohen shumë. Qoft çështjet e mbrenda partisë, qoft në biseda me njerëzit, nga një herë tirën gjana gjatë, kalon shumë kohë për sa gjëra që nga herë më duket që janë shumë thjeshta, për të diskutuar, për të marrë një vendim. Kur ktheheni në Shkodër, cilat janë kujtimet që ju vinë ndërmend? Që ju më thoni vazhdimisht kur ktheheni në Shkodër, mere vesh, unë jam Tiranë e jam Shkodër. Nuk jam Tiranë e kthejmë Shkodër, jam Tiranë e jam Shkodër. Tani, kush janë kujtimet e mija? Si për këdome, i fjalë, janë ato vitet bukra, të cilat i kam pasë në Shkodër, pasi vitet më të bukra janë vitet e rinisë. Njerësit në Shkodër janë të mrekullushëm, po së më takon mu me thalë se janë vetë Shkodër. Kur ktheheni në Shkodër, a shihni ndonjë ndryshim? Po. Kur ktheheni në Shkodër, a doni të ikni sa më shpejt nga qyteti? Jo.
kur ktheheni në Shkodër, mendoni se po të ishit duke kontribuar intelektualisht këtu, do bëni ca gjëra ndryshe nga ato që janë bërë këtu? Do modestisht them që do jepja kontribut, po them që po të isha unë do ishte një gjë shumë më mirë në Shkodër se sa pa mu. Shkodra ka intelektual të mirë, ka shoqëri civile të mirë. Kjo më duket edhe fjalë me që jam në media, po e them me bindje. Shkodra s'ka met, por na mi kompliko, po vjen Milan mend, ajo jo. Kur jeni larg Shkodër, çfarë mendoni për të? Kur jam larg Shkodrës, çfarë mendoj? Janë të shumë të ju më doni përgjigje shkurt. Po mendoj për të kur po kthehem prapë me fjalë qoftë i fundjavë, qoftë më gjatë, qoftë më shkurt, mendoj një herë se Shkodër unë quaj edhe Shirokën, Shkodër quaj edhe Vilipojën, kështu që këto sinqerisht. Kur jeni larg Shkodër, zoti Kupliku, çfarë ju mungon nga ajo? Ka një pasurti në bisedat me më ambientin shkodran, edhe shokët e afërt, po edhe me tjerë që nuk njihen shumë, biseda shumë e mirë. Po edhe në Tiranë ka shumë shkodran. Kur jeni larg Shkodrës, ajo merr malli për të? Jo, malli. Jo. Kur jeni larg Shkodrës, a krenoheni me të në bisedat me miqtë tuaj? Kam frikë se krenohem shumë. Kur jeni larg? Po është smundje gjithë Shkodranëve, eh? Si jam unë. Kam vore Shkodranë që kur rrin këtu me to, rrin duke anku për gjëra nga më çuditshme. Çuditërisht sapo dalin nga Shkodra e bëjnë si Parisi. Nuk është si Parisi Shkodra akoma. Kur jeni larg Shkodrës, a mendoni se sa i qet jam nga thashë themet që prodhon qyteti? Si që them, jeta ime me qofë aktivitetin si pedagog, qofë me aktivitet të ngushtë privat, me thënë dhe janë pak larkë, thashë theme të janë shpesher, fakti që janë thashë theme në përgjithësi janë të padrejta, janë për njerëzit që kanë pas një detyrë me fjalë që mund të kenë lanë shkas. Dakord, kur jeni larg Shkodrës në bisedat me miqtë tuaj që se janë Shkodranë, a thua ndonjëherë që sa pak din këta për Shkodrën? Po, unë praktikisht di vetë shumë pak për qytetet e tyre, me fjalë Shkodra është qytet që njifet, rallëm ka nëllë për njërë që se njojnë, ka ca gjëra që nuk i din mirë, shumë veta që mund t'jenë me kulturë nuk i din mirë për Shkodrën. Qovë nga ajo klasikja, që na qujnë Malok, edhe ka jeve shaka i theme edhe unë Maloku, jam rritë dy plamë mi nivelin e detit, një ko që shumica e shokve me cilët të rri, që na qenë kanë jo Malok, dhe vetëm me opinga kanë netë si jetën e tyre, se i kanë qytetet e tyre 1.000 meter, 800 meter me nivelin e detit, këtë s'na kuptojnë mirë, s'na kuptojnë bashkjetesen, mendoj unë shumë të mirë fetare me njëri tjetërin, plus nuk kuptojnë mirë, akoma thonë që ato janë të djathët me fjalë, s'marrin vesh si gjë akoma. I pjesë shoqërisë që është mas edhe i doktrinuar me ekstremisht majtas. Një kohë që me duket që këto janë, mos e njohin Shkodrën. Unë nuk e njoh Shkodrën jo për Malok, unë nuk e njoh Shkodrën për probleme fetare, por sidomos nuk e njoh Shkodrën për të djathtë. Okej. Okay. Kur jeni larg Shkodrës në bisedat me miqtë tuaj që janë Shkodran, a thoni ndonjëherë me vete as sa mirë se din këtë gjë për Shkodrën, se kjo është negative për Shkodrën në fakt? Të ishë një gjë konkrete s'kujtoj, po të kishë në odhë rase tjilë, më sigurit do thoje sa mirë që se di. Kur jeni larg Shkodrës, a mendoni se një ditë do riktheheni për t'jetuar këtu e s'do ikni më asnjëherë? Për të punuar, po, për t'jetu, nuk mendoj, nuk kam mosh për të rikthy, është kriju një familje atje, kështu që për të punu dhe për të them, kur them për të punu, ai që punon jeton. Në që se kuptohet jetë, marrë me shpi, me gjithë pune jo nga këto shoqëroret politiket, po pedagogë Shkodër jërë. Kam mesajet e fundit, të lutëm përgjithë sa ma shkurte se jemi vonë me kohen. A ju mjaftojnë ato njerës që ju rrethojnë gjdo dit në Shkodër për të drejtuar institucionet nesër? Është i pyetje. Duhen shumë më tepër. Mirëmbrëma, si mund t'i besoni një lideri si Edvin Rama i cili ofendon me patrupsi të gjithë intelektualet që bëjnë thirrje të votojnë tre ligjet për integrimin? E po ju më kërkoni përgjigje shkurt, kjo është thelësore. Së parit,
Edi Rama nuk është një intelektual në vete, nuk ofendon një intelektual. Në këtë rasin e këtyre dy ligje një rregullore, Edi Rama shpreh që si ka mundësi sa intelektual të nëse donin të sqaruar fare mirë kush është çështja e këtyre tre ligjeve, pse nuk janë votuar nga deputetët e Partisë Socialiste, si ka mundësi këto intelektual vënë në rrisë listë dhe firmosin dhe nuk u bën një herë qoftë 10 atyre të bëjnë një kërkesë për drejtësi për Isin Janarin, të bëjnë e gjithë bashkë për drejtësi për Gërdecin, të bëjnë gjithë bashkë për drejtësi për të gjitha aferat korruptive të këtij pushteti. Pra në këtë sens, Edi Rama nuk ofendon intelektualet, ku mendoj i qanë halin intelektualve që ka shku puna si dikur, të rështonet të firmosin për të rujtë vendin e punës. Unë në ato intelektual ka një si njësh personalisht, po me dy dur do votojnë për personat ditë. Le të shohim e të presim, s'kemi me kohë. Nga herë bukës gojës edhe regjimit që rështjet drejt fashizmit, pakten jo demokracisë, disa njërës thyhen dhe detyrohen të i përgjigjen me i firmë në i peticion. Okej. Okay. Mirë dashur, ju falenderoj që na ndoqët në mbyllje të këtij emisioni. Do keni mundësinë të ndiqni një përmbledhje të shkurtër të pyetësorit të zhvilluar në Tiranë në studion e emisionit Opinion me zotin Blendi Febziu. E kam rikthyer edhe një herë një sekuencë të shkurtër për arsye se të martën e kaluar nuk është se kishim sinjal dhe kishim mundësi ta ndiqnim të plot të gjithë bisedën këtu në Shkodër. Zoti Kupliku, unë të falenderoj, ishte kënaqësi, besoj që me avancimin e fushatës së elektoraleve të forcave politike këtu në Shqipëri do kemi rast të ritakohemi bashkë sërish në të ardhmen. Ju falenderoj unë juve që më ftoni dhe çdo moment vetëm gjysmë ditë përpara më njoftu, më keni në studio. Faleminderit, kënaqësia është ime në këtë rast. Në emisionin tuaj. Mirë se dashur, falenderoj që na ndoqët. Pra, ritransmetimin e këtij emisioni mund ta ndiqni sonte rreth orës 1:30 të mëngjesit, nesër rreth orës 12:30. Faleminderit, bashkë ritakohemi javën e ardhshme, natën e mirë.